Tak, keni idenë se kur është për kjo fotografi? Ka pasur shumë takime, të thënë të drejtën. Këtë para luftës? Ka pasur shumë takime, kjo nuk ka pasur shumë takime, kjo mund të këtë qëtë më vonë. Por ka pasur prave në kone e luftës, kur takoj me Zotin Clinton në 98-ën, kështë takime edhe me, ja, në fakt shkruan këtu, me 11 qërëshorë 98, pra. Po, 11 qërëshorë 98, kjo disa, pas Washingtonit, pra, pas White, vindem në luftë. Po, flasë për takime, po shirë, është filimi luftës, po shumë ma të hapër, po është edhe një pak tjetër. Në një emision të tjilë është vështirë me bo bilanci i takimit. Rrgoa ka pas më shumë takimit nivellit në altë si kryetari Republikës Kosovës, se cili do për i këtyne drejtuzve të Kosovës të ashtë. Pa tjetër. Kanë qenë rëthana tjera, apo ja? Kanë qenë rëthana. Ka pas një gjithë politikës në të tjera. Edhe 95, edhe 96, edhe maherë, për shamull me Kinkelin, që ka qenë minister jashtëm me kryeministër francez, se kemi, ka edhe takim me Shiraku, në të tjetën korrekt. Ashtë një takim ku pashtu Shiraku delë dhe janë pamjet kur delë me për cilë presidentin Rugova para gazetare, që nuk është protokoll për vendet që si nje Franca. Ta dini. Të më thonë, është trajtim i Ibrahim Rugovës si kryetari një shtetin dhonëse nuk e thot shprehimisht në parasitjen e përbashkët paramedjave në korrekt të vitit 1998, vetë Shiraku.